solo se presenza ajuaj, përfshirja juaj në ato ngjarje e tensionoi edhe më shumë situatën dhe shkon kundër asaj që ju jep një mesazh kuptues që përditshme. Ju mendoni që presidenti keni shumë të drejt. Ju mendoni që presidenti duhet të reagojë masi të bëhen zgjedhje sipas modelit Çiaku, Dibrës edhe bandës së Bashkisë Tiranës? Keni shumë gabim. Do të reagojë shumë më përpara. Presidenti dhe gjithë populli i Shqipërisë. Nuk do të reagojmë si populli i Kirgjistanit, se ne psuam një herë në 2017-ën. Duke pritur nga tjerë që të na garantonin zgjedhje lira të ndeshme. Dakor, do të reagojmë më përpara, se jemi në mes të Europës. Edhe dim shumë mirë se çdo të thot shteti së drejtës, e çdo të thot zgjedhje të ndeshme të lira, dhe në qoftë se dikush që ka shqetësuar pse u irritua presidenti atje, ku njerëzit goditen në prezencë të presidentit, nga një bandë, i kemi të identifikuar dhe personat që i kanë bërë të skeduar të gjithë, por nuk po i bëjmë publike emrat e tyre për momentin sepse janë me 10 ramira shqiptar të rrituar për provokime të tilla dhe nuk duam të krijojmë incidente të tepërta, por të jeni të sigurt që nuk ka forcë që ndal presidentin e Republikës për të garantuar zgjedhjet lira të ndeshme, aq sa do të jetë e gjithë mundësia. Sepse që themi që me këtë kapje të mediave, të pronarëve të mediave, me këto presione që janë të gjithë, që jeni dhe ju, ku kryeministri, apo jo, bën dhe veprime të dhunshme dhe gazetareve, ku bën akte tilla të shëmtuara, ku bën montazhe të kandidateve për deputetet të opozitës, për t'i shpërfytyruar, një bulizëm i marrë, ku vende tjera do ishim ngritur në këmbë me kohë, për të tregu vendin cili do, i cili mendon se mund të shtyp, mund të dhunoj një popull të tërë, një shoqëri të tërë, dhe të parafiksoj rezultatin e zgjedhjeve sipas porosive që merr nga bandat ndërkombëtare dhe lokale, siç e patë edhe ata të Elbasanit. Janë gjithë me tendra, janë gjithë me probleme ata. Edhe kanë dalë atje për të mbrojtur pasuritë e tyre kriminale, nuk kanë dalë atje për të mbrojtur asgjë tjetër. Le të bërtasi kush doi me ta ikë. As nuk shqetësojmë fare unë. Që do shqetësojmë? Që që shqetësimi ka këtu? Pse duhet me reagu me vunë? Ndaj diku që bërtet me ta ikë. Pse i përplasin aktivitetet në ti të kohë? Kujtë është përgjegjësia? Përgjegjësia është ati që ka dhe bashkin, dhe është ati që kontrolon dhe policin, apo jo? Eksperimentet tila me grupe paramilitare nuk duhet të ekzistojnë. Sepse do të ketë veprime të pa imaginushme për ata që duan terrorizojnë shqiptarët. Dhe nëse dikush u shqetësua, nuk shqetësohet për këto sjellje skandaloze të Bashkisë Tiranës, dhe i forcë politike, që ka 5 vjetë që kryen aktivitetin e saj atje në qëndër të Tiranës, sigurisht që shqetësohet presidenti sepse di me letra mirë raste tila, me letra bakalli, që të Astiri, që të Shkoza, që të Bregu i Lumit, se si janë dhunuar të drejtat e pronës, të drejtat e njeriut, jashtë standardit ligjor dhe funksionimit të shtetit të së drejtës në këtë vend. Dhe kjo ka ndodhur sepse u dhunuan zgjedhjet në Shijak, sepse u dhunuan zgjedhjet në Dibër, e di gjithë bota, se nuk hetohen, por promovohen kandidat për deputet, dhunuesit e zgjedhjeve. Dhe Presidenti i Republikës nuk ka për të eshtur asë një sekundë të vetme, dhe i bën thirrje gjithë popullit shqiptar të bëhet gati për të mbrojtur lirinë e tij nga kushdo. Ndërsa analizat të paguar që kanë nga 30 nga 40 shtëpi, që ai Lali Fiku, për të thënë që e të shënë si kanë këto, po na ngriti toni presidenti, mos prisni president përsosur në këtë krizë të tmerrshme që ka pllakosur shtetin e së drejtës dhe demokracisë në vendin tonë. Presidenti ka një plan të qartë për mbrojtjen e zgjedhjeve. Presidenti ka vetëm një votë. Dhe do që vota e tij të jetë e barabartë me votën e çdo qytetari të Shqipërisë. Dhe çdo qytetar i Shqipërisë t'i thrasë mendjes. Nëse është pa punë, nëse është në atë gjendje që vendi i ofrojnë 50.000 lekë e japin ndihmë me ato Abi Bank, i keni parë që i censurojnë. E me lloj-lloj formash e mënyra të tjera, kjo ndodh sepse qytetarët e Shqipërisë nuk kanë treguar
përgjeshmërinë e dur për të vlerësuar votën e tyre, për të vlerësuar fuqinë e tyre. Aty është edhe drejta e punës, aty është edhe ndihma ekonomike sociale që duhet ta japi shteti ty. Aty është edhe drejta e pronës që të mos ta vunoj ta marrin ty e thon do vishë iku këtej, do vishë iku andej. Prandaj është e situatë edhe në Vlorë që e dini ju, shumë i qëndrohen drejtorët e hipotekave çdo javë, aty janë gjitha problemet. Prandaj çdo qytetar i Shqipërisë të tregoj përgjegjësi maksimale për votën e tij. Është digniteti i tij, janë të drejtat e tij kushtetuese që shkelen çdo ditë. Kur dhunohet e drejta kushtetuese e një force politike tërësisht të ligjshme, në kundërshtim me ligjin, në mes Tiranës, madje edhe në praninë aty të presidentit të Republikës, si mund të jetë mbrojtur një qytetar i thjesht i Shqipërisë? Mund të më thoni këtë gjë? Si mund të jenë zgjedhjet që po vijnë të barabarta, të ndershme edhe të lira? Këto shikoni ju. Tonë president mos keni merak, presidenti nuk ka dalë as për top model, as për aktor, ka dalë për t'i dalë zot pluralizmit politik dhe do t'i dalë deri në fund. Si një ish student i dhjetorit që ka qenë edhe që mbetet.